Shka për bisedën do të flasim për javën e bllokimit të kuvendit, si dhe për thirrjet e vendosjes për protestë kundër diskutimit të kufive në Bruksel. Prandaj ju kemi pyetur sonte në Instagram nëse përkrahni idenë që të ketë protesta kundër diskutimit të kufive nga ana e presidentit Thaçi në Bruksel. Po ose jo. Kemi marrë shumë përgjigje, shumë të tyre janë po që përkrahun protesta, do të shohim nëse do të ketë protestë dhe nëse si do të përkthehet pra ky disponim qytetarë protesta natyrisht nga arkivi e ish opozitës, fotografia e ish opozitës AK nismave të vendosje na shkruani në Interaktiv _ në Instagram. Dhe do ta diskutojmë këtë temë me Rexhep Selimin, deputet i Lëvizjes Vetëvendosje. Mirë se vini zot Selimi. Mirë se gjej. Çfarë ndodhi në këto 3 ditë në kuvend, këto përpjekje të dyja palëve, si është e mundur që asnjëra nuk ka quorum, që asnjëra nuk mund të marrë vendim në kuvend, asnjëra palë? Në fakt si është e mundur që Kosova të udhëhiqet nga një mazhorancë e cila nuk është e gatshme dhe nuk ka mundësi ta bëjë as quorumin për të nisur një seancë ose për të zhvilluar një seancë dhe për të marrë vendime as me shumicën e thjeshtë. Quorumin e bën një herë, i patën 63 të martën. Por sot e qoftë ata ndërprejnë seancën për shkak se nuk ishin të gatshëm të marrin vendim as me shumicën e thjeshtë. Pra, si është e mundur që edhe me tutje të vazhdojmë të udhëhiqemi nga një qeveri e cila nuk e ka shumicën, pra është një qeveri e pakicës në Parlamentin e Kosovës. Është e kuptueshme që ne nuk i kemi 61 numër, prandaj edhe nuk kemi një qeveri. Pra jemi opozitë. Dhe opozita, prandaj është opozitë dhe prandaj kemi ngelur në opozitë për shkak të marrëveshjeve tjera, të cilët për një moment të caktuar i bën numrat për ta votuar qeverinë dhe asgjë më tepër se sa kaq. E kemi pas paralajmëruar edhe kryeministin e sotëm që nuk mund të udhëheqë Kosovën duke qenë në varësi, të cilit do deputet. Aq më tepër nuk mund të udhëheqë Kosovën duke qenë në varësi të listës serbe. Ai me kryenësinë e tij ka vendosur kështu, koalicioni PAN, pavarësisht që subjektet politike nuk ishin ato të cilat fituan shumicën e zgjedhjeve si subjekte politike, po si koalicion PAN, arriti të jetë në nivel tillë dhe kemi këtë gjendje të cilën për fat keq e kemi pas paralajmëruar dhe doli ashtu siç e kemi paralajmëruar. Tani ju kishit thirrur LDK pra bashkë me ju seancë për rezolut, e cila do të thoshte që kufit e Kosovës nuk mund të diskutojnë në Bruksel dhe patëm kundërpërgjigje në koalicionin qeveritar me këtë vendimin për ekipin negociator që do duhet të votojnë në kuvend. Pse nuk morët pjesë? A do të mund të merrni pjesë të votojnë në kundër? Ishte shkelje një kodi edhe të bërjes politikë në Parlamentin e Kosovës edhe të parlamentarizmit. Pavarësisht që rregullorja e punës kuvendit ndoshta nganjëherë lejon ose nuk i mbulon të gjitha ato çfarë do duhet parashiheshin në rregullore, zatën edhe situata të tilla ndoshta si kanë parapar më herët ata që kanë përpiluar rregullorin e punës kuvendit, por sidoqë tjetër u shkel një kod i cili nuk duhet shkelej. Ne kërkuam seancë për një ditë të caktuar në orën 10, siç zakonisht fillojnë seancat, dhe paramendojeni disa orë para kësaj, në orët e vorat natës, mbledhet kryqësia me kërkesën e qeverisë dhe thrasin një seancë një orë para seancës e thirrur nga opozita. Kjo u kuptua qysh atëherë që nuk është thjesht për ta zhvilluar një seancë, por kjo ka qenë thjesht për ta penguar seancën e thirrur nga opozita. Tash, ne kemi thirrur një seancë në përputhje me rregullorin e punës kuvendit, duke plotësuar edhe normat dhe duke plotësuar kushtet për një seancë të jashtëzakonshme, sepse siç dihet, opinioni e din që kur mblidhen më shumë se 40 nënshkrime, kërkuesi për thirrjes së seancës ka të drejtë ta caktojë edhe ditën edhe orën, edhe rendin e ditës, në këtë rast pikën e vetme siç kemi pasur ne. Dhe po ashtu kemi ofruar edhe një projekt rezolut, për të cilën do duhet ta diskutonim. Në këtë rast, qeveria me një formë, siç edhe tham, këtë klandestine, e uzurpoi të drejtën opozitës për të pasur seancë përputhje me atë çfarë garanton edhe kushtetuta edhe rregullora e punës kuvendit. Dhe arritëm deri në këtë shkallë saqë kërkonin prej nesh, pra, të heqim dorë nga ajo çfarë kishim kërkuar dhe të i përshtatemi agjendës tyre. Prandaj edhe Lëvizja Vendosje në veçantë, po edhe opozita në përgjithësi nuk ndryshuam agjendën tonë sepse agjenda jonë kishte të bënte me atë çfarë ne kishim kërkuar. Kishte një ftesë për të bërë bashkë, sot kryetari Veseli tha që do të mund të mbajë një seancë vetme në të cilën do të miratojë rezoluta dhe do të miratojë ekipin negociator.
i qeverisë për diskutimet e Para mendoj ne jemi në një situatë kur dhe vetëm në mjet majoranca për ta luftuar opozitën e ka abstenimin nga seancat parlamentare. Dhe kjo s'ka ndodhur për herë të parë, por se dhe qoftë tash u vu edhe herën e që këtë mjet e ka për ta luftuar opozitën. Pra nuk e ka argumentin, nuk e ka as votën në parlament, siç e pat votën në ditën e zgjedhjes. Pra nuk e ka as shumicën, e demonstron tani që nuk e ka shumicën, dhe vetëm në mënyrë për ta luftuar opozitën, për ta kundërshtuar opozitën, nuk e ka as argumentin, nuk e ka as mekanizma të tjerë, por ka bojkotin. Dhe në një situatë të tillë, e vetmja zgjidhje kur ka kësi ndryshim të raporteve politike në Parlamentin e Kosovës, do të ishin zgjedhjet. Duke mos qenë të gatshëm ata të ballafaqohen me zgjedhjet, por vazhdojnë të taktizojnë dhe të përfitojnë në kohë. Tash kërkesa për ta bërë diçka të një seancë, për ta fuzionuar seancën, siç kanë thënë ata, është edhe absurde edhe pa kuptim, por edhe jo funksionale. Sepse diçka tjetër kemi kërkuar ne, diçka tjetër mendojnë të bëjnë ata. Ne kemi kërkuar të kemi çështje të ndryshme ndaj dialogut, respektivisht ndaj çdo marrëveshje që mund të dalë nga ky dialog, kurse ata me një ekip negociator po kërkojnë që ta bëjnë të kundërtën, pra që këtë dialog ta plotësojnë ose ekipin dialogus të thashit ta plotësojnë edhe me ekipin e qeverisë, pra gjë që është në kundërshtim me ne. Prandaj nuk mund të fuzionohen këto të dyja. Këtë ata çfarë po bëjnë? Ata duan që ta ushtrojnë një presion edhe përmes opinionit publik për ta bërë një shumicë të cilën ata nuk e kanë. Dhe dorën zemër, opozita nuk është atje për t'ia bërë shumicën qeverisë, kur ata nuk e kanë. Por edhe shumica thotë se nuk është këtu për t'u bërë juve shumicën kur juve. Dakord, prandaj unë thash që ata të vetëm në luftë pra kundër opozitës kanë abstenimin. Paramendojnë abstenojnë nga seancat parlamentare majoranca. E kjo nuk do të thotë që ata neve po na pengojnë. Jo, ata po pengojnë Kosovën sepse po pengojnë funksionimin e parlamentit, sepse duke penguar funksionimin e parlamentit, ata po pengojnë Kosovën. Prandaj vetëm shumica mund ta pengojë funksionimin e parlamentit, sepse po të ishin ata shumicë, ne nuk do të mund ta pengonim funksionimin e parlamentit, edhe pse jemi opozitë. Është krejt e pakuptim që ata të kërkojnë që opozita, në mungesë të numrave që ata i kanë, të jetë një farë mekanizmi rezervë, pra të jemi ne rezervë kur lista serbe nuk dakordohet me ta. Ne nuk jemi rezervë që zavancojmë listën serbe në këtë koalicion, ne nuk jemi ata të cilët kur lista serbe nuk ja kryen detyrat ose nuk i kryen, si të thosh, obligimet që kanë marrë ata përbashkë si koalicion përbashkët, ne të plotësojmë gjë të tillë. Sepse edhe dje kolegët tonë deputet ju binë të ndërmend ta përmendin listën serbe kur ata nuk i vinin dhe bënin krahasime banale. Pra se lista serbe dhe opozita po e bojkotojnë Parlamentin e Kosovës. Këto janë po këtë ka thënë zoti Veseli, ka thënë PDK-va shumë. Jo, vetëm zoti Veseli kanë thënë të tjerë në përgjithësi kujdesen partnerët e koalicionit për ta bërë gjë të tillë, kanë thënë përfaqësuesit e AK-s edhe të PDK-s që kur lista serbe si vjen atyre, ata i kujtohen që lista serbe s'po voton. Por sido që tjetë, ne e kemi aty rolin tonë në mbrojtje të interesave të votuesve, në mbrojtje të interesave të qytetarëve të Kosovës dhe gjitha veprimet që ne po i bëjmë në Parlamentin e Kosovës, jemi shumë të bindur që po i bëjmë në përputhje me interesat e atyre që i përfaqësojmë ne. Po nuk i patët numrat, zot Selimi, prisnin Kadri Veseli, Bilal Sherifi u thanë disa herë bëni 58 sa dhe jeni, edhe ne u japim numrat tjerë. Dakor, ai ishte në Italie, jo me ne, me opinionin. Sepse me ne s'mund të tallë ata, sepse ne e dimë aty jemi. Por ai ishte në Italie me opinionin. Duke ditur që opozita tash nuk i ka 58 numra. Realisht. Duke ditur që një deputete e cila ka qenë edhe ndoshta formalisht ende është pjesë e grupit parlamentar të LDK-s, nuk i bindet me LDK-s, bën të kundërtën, ashtu siç ka bërë me ditën kur u zgjedh qeveria, ashtu siç bëri edhe në seancën e thirrur nga qeveria, tashme duke ditur qëndrimin e zonës Rrugova, ata po tallën, si thosh, me opinionin, duke kërkuar prej LDK-s që ta sjellin të Utarogovën në kuvend, sepse thirrja për të bërë 58 numra thjesht ishte thirrja për ta sjellur edhe të Utarogovën aty, sepse por kishte edhe mungesa tjera. Dje, kishte edhe Ramiz Kelmendi apo jo? Ramiz Kelmendi ka munguar dje, s'ka munguar për shkak që është me gjendje shëndetësore në dializë. Dhe Faton Topalli. Po, dhe Faton Topalli. Ç'është në nga PSD, nuk e di ku është, por prej dje. Pra vetëm vetëvendosja e kishte të gjithë deputetët. Po, edhe dje kemi qenë të gjithë, dhe sot kemi qenë të gjithë. Por prej pardje ose prej thirrjes ka mundur PSD të bëjë të gjithë deputetët
sepse me sa diun e Fatën Topalli as nuk ka kërkuar azil në Zvicër, as nuk i ka skaduar afati i pasaportës, e as nuk është smur. Dhe ka shumë fluturime nga Zvicra, apo jo? Megjithatë ka disa fluturime në ditë, por kjo është po që nuk e kanë marrë seriozisht këtë çështje ata. Dhe ju ka mbetur si opsion i fundit protesta, keni vendosur sot në mbledhjet e kryesisë së vetëvendosjes apo jo, që do të ketë protesta kundër kundër diskutimit të kufive në Bruksel apo jo? Ka shumë arsye për të diskutuar në kuvend, por kur këto diskutime në kuvend pamundsohen, aq më tepër rritet arsyeja për të protestuar. Për kohën kur ne po flasim, për çështjet që ne po flasim, ka shumë arsye, e mbi të gjitha ka shumë nevojë që qytetarët e Kosovës të zgjohen, të protestojnë për të drejtat, për të tashmen dhe për të ardhmen e tyre. Edhe në situatën ku po flasim, edhe në për temën ku po flasim, ka shumë arsye të protestohet. Pra ka ngelur që vetëm protesta të jetë mekanizmi i vetëm që i ndal këta njerëz të shkojnë deri atje ku janë nisur. E atje ku janë nisur është një cak shumë i keq për Kosovën. Madje këtë e kanë thënë, këtë e kanë proklamuar sa herë. Kujtoni veç disa fraza, disa thënie të thaqit këto muajt e fundit. Madje mund të them në këta 2 muajt e fundit. Për ta përgatitur opinionin që një ditë do të ndodh ose do të vim në këtë pikë, të cilën zaten e patëm paralajmëruar shumë më herët, ai fillimisht nisi dhe tha që përmendjen e kujtohet përmend në kohën e diskutimit të demarkacionit me Malezi, përmend të diskutimin ose ditën kur do të vim të ta diskutojmë demarkacionin me Serbinë. Pra fillimisht e përmendi këtë çështje si demarkacion. Pastaj e përmendi edhe si korrigjim të kufive, pastaj i hoqi edhe vijat e kuqe, pastaj me sa duket përmendi edhe të drejtat ose aneksimin ose si thush këmbimin e territoreve, të cilën nuk e mohon edhe sot, dhe tash kemi ardhur në situatë, çfarë po ndodh? Po kujdeset në maksimum që ta mbajë të fshehur agjendën, por ta mbajë sekret agjendën ose ta mbajë sekret cilën do draft marrëveshje, nëse deme tash nuk është marrëveshje, e kjo mund të jetë fare mirë marrëveshje me Staqit dhe Vučićit, po nuk po i referohem si marrëveshje, sepse marrëveshja Thaçi Vučić nuk do të thotë që është marrëveshje edhe me qytetarët e Kosovës, por kemi ardhur në situatë ku mbahet sekret vendimi të cilin ata kanë marrë për Kosovë. Pra kjo është totalisht e pa pranueshme, duhet të jetë fuqimisht e kundërshtueshme dhe gjithsesi do duhej që të ishte edhe e dënueshme. Një vendim kaq i rëndësishëm që nuk ka rëndësi vetëm për një kufi mes 2 vendeve, po ka rëndësi edhe për rajonin, ka rëndësi edhe për gjithë kombin shqiptar, ka rëndësi edhe për raportet të tjera përtej rajonit, ka rëndësi edhe për relacionet tona me aleatët tonë strategjik, mbahet fshet mes 2 njerëzve. E këta 2 njerëz janë Thaçi dhe Vučići, që po del të jenë partner të pazëvendësueshëm për njëri tjetrin në këto bisedime dhe në këtë projekt, i cili gjithsesi është projekt i keq, gjithsesi është projekt i Serbisë për Kosovën. Pra nuk është projekt as i Shqipërisë, as i shqiptarëve, as i bashkësisë ndërkombëtare, është projekt i Serbisë për Kosovën. Presidenti Thaçi është bërë pjesë e një projekti të Serbisë për Kosovën, zot Selimi. Presidenti i Kosovës, përveç se është pjesë e këtij projektit, po del të jetë agjituesi dhe avokati më i madh i këtij projekti. Për shkak se po vazhdon të luan me opinionin e brendshëm. Po vazhdon ky njeri të luan edhe me raportin e shqiptarëve, theksoj me raportin e gjithë shqiptarëve, me aleatët strategjik, saqë e ka krijuar një situatë kur edhe aleatët tonë strategjik tashmë nuk janë unik, ose se po ku janë konfuz, sa e përket asaj çfarë po ndodh mes Thaçit dhe Vučićit. E theksoj vetëm mes Thaçit dhe Vučićit. Dhe këtë çfarë po duket në sfond është një parapërgatitje për ta ndarë Kosovën në dysh, për të ndarë pra Kosovën brenda përse brendshmi, për ta ndarë edhe faktorin shqiptar në luginën e Preshevës, Preshevë Medvez dhe Bojanoc atje, dhe po ashtu për ta ndarë edhe Kosovën me Sanxhakun. Sepse çfarë po ndodh në këtë mes, nuk po ndodh asgjë që ka të bëjë me bashkimin, po ndodh një lloj katrahure që mund ta quaj fillimisht, e dizajnuar nga Vučići dhe Thaçi. Në këtë rast po duket që Vučići është në një ofanziv kundër pavarësisë Kosovës, për fat keq jo pa rezultate, por një gjë për mua është e papranueshme dhe pa kuptueshme, dhe dorën zemër për ne është e papritshme. Roli që kanë tash qeveria e Kosovës
përballë kësaj. Pra, roli që kanë pikërisht jo vetëm qeveria e Kosovës në përgjithësi, por roli edhe i Haradinaj dhe i Limajt përballë kësaj. I këtyre dy njerëzve që ndoshta votuesit tyre kanë shpresuar që të bëjnë diçka më shumë, s'paku që këta dy njerëz do ta ndalnin thashin. Haradinaj është kundër, e ka thënë shumë republikisht që shkëmbimi territorëve mund të shkojë në luftë, që kufit nuk mund të preken edhe në seansa. Këto janë deklarata fiktive, sepse nuk mund ti jesh kundër ndryshimit kufive nëse i shërben asaj agjende. E asaj agjende i ka shërbyer dje, kur ka formuar një ekip negociator për t'ia bashkangjitur thaqit. Dhe kjo nuk është ndryshi. Çfarë ka bërë Haradinaj? Asgjë më tepër se sa Edita Tahirin e ka zëvendësuar me Fatmirin. Por nuk e ka ndryshuar thaqin dhe nuk e ka ndryshuar partnerin në bisedime me Vučićit. Dhe nëse ata po pretendojnë që marrin vendime, pra, në këtë rast Limaj dhe ekipi negociatori i tij marrin vendime për Kosovën, atëherë mund t'i pyes, kush do të bisedojë me Vučićit? Limaj apo Thaçi? Ky dyti. Pra përdesa Limaj dhe Thaçi nuk janë të barabartë përballë Vučićit. Në këtë rast, përdesa partneri vetëm në tavolinën e Vučićit mbetet Thaçi, atë këta thjesht janë për t'ia rregulluar fotografinë e Thaçit dhe thjesht për t'ia rritur kredibilitetin e Thaçit përballë Vučićit. Asgjë më tepër. Prandaj unë nuk i kuptoj si këta njerëz kanë arritur deri në atë shkollë, saqë t'ia kanë edhe frikën Thaçit këtë rast. Jo fizikisht. S'po flas për frikën fizike, që tashmë është bërë modë këtë ditë. Po ja kanë frikën për shkak se Thaçi ka në dorë pushtetin e tyre. Thaçi ka në dorë pushtetin edhe të Haradinajt, Thaçi ka në dorë edhe pushtetin e Limajt. Pra, për këtë në kuptimin që mund ta rrezojë qeverinë nëpërmjet PDK-s. Këta e dinë që Thaçi mund të rrezojë kur të doj. Dhe në këtë rast, këta do të mund ta kishin një farë burrie, që të mos ja kishin frikën as ballafaqimet elektoral. Por këta e kanë ballafaqimin në arenën elektorale dhe politike, e kanë makt. Prandaj po bëjnë gjithçka që spakut nuk të mos shkojnë te ajo ditë. E unë do doja këta të bënin gjithçka që të mos jemi te ajo ditë ku Thaçi dhe Vučići vendosin edhe fshehureze këtyre. Po e them fshehurezi, po besoj, sepse spaku po mendoj që nëse këta do ta dinin, ja kanë borxh qytetarëve, na kanë borxh ne që të na tregonin se çfarë në të vërtetë po përgatit Thaçi dhe Vučići për Kosovën. Nëse është lajm i mirë, pse nuk na thonë? E nëse din që është lajm i keq, pse nuk e ndalojnë? Ajo që ka e din publikisht të gjithë nga deklaratat e presidentit Thaçi është ai insiston që nuk do të ketë ndarje të Kosovës, që nuk do të ketë shkëmbim të territoreve, që Lugina e Preshevës do t'i bashkohet Kosovës. Madje ai po flet për bashkimin kombëtar, po? Në fakt, ai po thotë ai dhe PDK habiten me qëndrimin e vetëvendosjes, sepse thotë se ju keni proklamuar bashkimin kombëtar, vazhdimisht dhe tash dilni kundër kërkesës tonë ata legjitime të shqiptarëve të Luginës së Preshevës që t'i bashkohen territorit e Kosovës. Ne nuk e tham asnjëherë që Medvegja, Bojanoci dhe Presheva nuk duhen t'i bashkojnë. Dhe kjo është një manipulim dhe keq përdorim. Pra ne kurrë s'kemi thënë, përkundrazi ne luftojmë për të drejtat e tyre deri në bashkim me trungun shqiptar. Sepse dhe Kosova është pjesë e trungut shqiptar. Por jo vetëm e Kosovën, pra, për momentin s'bëhet dot. Po flas pjesë e trungut shqiptar dhe Kosova është trungu shqiptar, është pjesë e atdhëut shqiptar. Por ky është një manipulim. Po kam dëgjuar këtë duke thënë nganjëherë që pse ne jemi kundër ndryshimit kufir, përdesë jemi për bashkimin kombëtar, që po i bika sipas tyre që ne jemi kundër bashkimit kombëtar. E si arrihet bashkimi kombëtar duke dhënë territorin e Serbisë? Pra kush është ai që mundet ta bindë opinionin që arrihet bashkimi kombëtar duke i dhënë territore? Por këta po thonë se nuk do t'i japin territore. Zoti Thaçi vazhdimisht thotë se as Gazivota, as Trepça, as 1 milimetër i Kosovës nuk do t'i japet Serbisë. Edhe sonte tha unë do të marr, nuk do t'i jap. Se thash mirë. Kjo është lajmi do të ishte lajmi i mirë, nëse do të ishte vërtet, por fatkeqësia është se prapa kësaj fshihet një e vërtet tjetër shumë e hidhur se kaq. Gjendja është shumë serioze. Gjendja nuk është për këto lloj fjalash. Gjendja nuk është as për lloj retorikash. Prandaj edhe ndoshta në këtë rast edhe unë edhe ne po kursehemi në një farë lloje retorikash, sepse gjendja është serioze, gjendja është për te kësaj. Pra ju besoni që ka marrëveshje qeveria e Kosovës të bëhet pjesë e Serbisë? Unë besoj, jo besoj, po unë edhe njëherë du të paralajmëroj që ka marrëveshje mes Thaçit dhe Vučićit, marrëveshje e cila po mbahet akoma fshet për shqiptarët e Kosovës. Edhe për Serbinë, se as ata nuk e din. Sido që tjetë opinionet në Kosovë po i referohen ata kur më shumë po i drejtohen opinionet në Kosovë se sa opinionet në Serbi. Pra ka marrëveshje të fshehtë mes Thaçit dhe Vučićit, marrëveshje të cilën Thaçi po don ta shes. Duke e keq përdorur në këtë rast edhe të drejtat e shqiptarëve për shembull Medvegj dhe Bojanos. Të drejtat e shqiptarëve për shembull Medvegj dhe Bojanos janë të shkelura për ditë. Është i vetmi
komunitet etnik ku në rajon, respektivisht edhe në Evropë, të cilit i shkelin të drejta deri në atë shkallë. Pra nëse themi flasim për okupacion, është vetëmi komunitet i okupuar nga një shtet në mënyrë të padrejtë, i cili komunitet nuk i ushtron të drejtat e veta bazike, e as kombëtare, as kulturore, por ta keqpërdorësh deri në këtë shkallë, është shumë abuzuese, ndoshta fjala më e pak do të ishte abuzuese, edhe është përtej kësaj. Pra, ai po e keqpërdor edhe të drejtat e atyre edhe pritjet, gjithsesi edhe shpresat e tyre që Kosova do të bënte diçka më shumë për ta. Ky është një keqpërdorim banal i të drejtat shqiptarëve atje, sepse ata kanë shpresa, po them kanë shpresa, kanë pasur shpresa në pjesën e Kosovës që do të bëjë Kosova diçka më shumë. Cili është plani i protestës? Zoti Selimi, pra keni thënë që do të organizoni një protest, keni ftuar edhe Lidhjen Demokratike të Kosovës që të bëhet pjesë e protestës, kur do të mbahet, si do të mbahet, cilat do të jenë kërkesat? Në Kosovë ka nevojë për protesta. Në Kosovë nuk ekziston veç. Nëse keni problem... Nuk e di, zakonisht në këtë studie kam një... Ndonjë lloj alergjie kam përshtypjen. Po, kalem duket. Në Kosovë ka nevojë për protesta. Në Kosovë nuk ekziston veç lëvizja vendosje. Pavarësisht që lëvizja vendosje i ka dalë në ballë shumë temave të rëndësisë veçantë edhe të rëndësishme. Ekzistojnë edhe subjekte tjera politike që shpresoj të jenë të gatshme. S'pako kështu kanë manifestuar dhe kanë deklaruar. Ekziston edhe një shoqëri civile, e cila veç ka nisur ta bëjë gjë të tillë. I përcjell edhe kërkesat e tyre ishin shumë të drejta. Prandaj Kosova ka nevojë që të jetë e mbrojtur nga dikush. Në këtë rast do duhet të ishte e mbrojtur nga të gjithë ata që kanë vullnet ta bëjë gjë të tillë, kundër të gjithë atyre që kanë prirje ta dëmtojnë interesin e Kosovës. Po shkojmë drejt një vjeshte ku duket që do të jetë vjesht e rëndë, ndoshta, por gjithsesi vjesht e nxehtë, në kuptimin e lëvizjes qytetare në këtë vend, edhe qytetaria aktive do duhej që të ishte përgatitur për zgjedhje, nëse do t'i arrijmë shpejt, dhe nëse nuk do t'i arrijmë zgjedhje shpejt, atëherë do duhej të ishte e përgatitur për protesta dhe demonstrata. Pra, ideja është javën e ardhshme të ketë një protest që do të thërrisni aktivistët tuaj, do të thërrisni qytetarët e Kosovës apo që të protestojnë kundër diskutimeve në Bruksel. Ne nuk jemi në gjendje tash ta përcaktojmë datën, për shkak se nuk kemi faktori vetëm, siç thash. Ne kemi edhe për fat kemi edhe faktorë të tjerë, të cilët janë të gatshëm të jenë pjesë e qytetarisë aktive, dhe në dakordancë me faktorë të tjerë do të përcaktojmë edhe datën ku do të thrasim qytetarët që t'i mbushin sheshet, siç kanë bërë më herët. Do të keni folur me LDK-n, e keni ftuar publikisht LDK-n, do të keni takime me ta. Ne e dim historikun e LDK-s. Zoti Selimi, LDK-ja zakonisht nuk proteston në rrugë. I kërkon rrugët institucionale. Ne po i thrasim qytetarët, edhe po mendoj që LDK-ja nuk ka ndonjë arsye që të bëjë të kundërtën, po shpresojmë që edhe ata do të thrasin protest në përputhje me qëndrimet e tyre, në përputhje me ato çfarë ata të deklarojnë dhe përfaqësojnë Parlamentin e Kosovës. Ne i thrasim edhe qytetarë tjerë, të cilët mund të mos jenë as vetëvendosje as LDK, mund të jenë edhe pjesë e subjekte tjera politike. Kështu që ne i thrasim qytetarët e Kosovës që të ngriten në këmbë, sepse bëhet fjalë për interesin e tyre, bëhet fjalë për interesin e Kosovës, bëhet fjalë për një çështje shumë serioze. Prandaj ne presim që qytetarët e Kosovës të dalin në sheshe dhe përveç kaq ne po shohim edhe një gatishmëri shumë të lartë të qytetarëve të Kosovës që t'i bashkangjiten protestave dhe në të njëjtën kohë edhe kemi kërkesa prej tyre, qoftë për anëtarëve, qoftë për qytetarëve të tjerë, që të organizojmë sa më shpejt protesta si rruga e vetme e realizimit ose si rruga e vetme e ndryshimit të këtij kursi që negativ për Kosovën. Ka pasur deklarata megjithatë gjatë ditës së sotme të përfaqësuesve të LDK-s që nuk marrin dot pjesë në protestat tuaja sepse ju zakonisht organizoni protesta të dhunshme, që protestat e juaja nuk kalojnë pa incident. Ne asnjëherë s'kemi organizuar protesta të dhunshme. Vetëm se protestat e juaja janë shndruar në të dhunshme. Atëherë faktori ose pala që përdor dhunën është policia ose shteti në këtë rast.
Dhe ata kanë mekanizmat e dhunës, ne nuk kemi pasur. Pra, ne asnjë kemi bërë thirrje. Dakor, po. Edhe në këtë rast nuk është në dorën tonë. Nuk keni bërë thirrje për dhunë, po dhuna ka ndodhur. E iniciuar shumë shpesh nga aktivistë të partisë suaj. Sido që duke zgjuar koktejl Molotovi në drejtim të qeverisë. Sido që tjetë protest është protest. Dhe mund të eskalojë. Nuk është filharmoni. S'është fest. Mund të jetë edhe fest. Mandej ne shpeshherë presim që protestat kthehet në fest. Në këtë rast edhe kështu presim, por ajo çfarë ne po themi edhe një herë është që ne duhet që të jemi në nivel të duhur të ndërgjegjes, në nivel të duhur të përgjegjësisë. Pra, edhe nga Liga Demokratike e Kosovës, pres që të ketë unitet, pres që të ketë gatishmëri dhe nivel të tillë të përgjegjësisë për të thirrur qytetarët. Protesta nuk është antiqytetare asnjëherë. Përkundrazi është manifestimi një shoqërie me vedi të lartë. Këtë duhet ta përfaqësojë cili do subjekt politik. Pra, duke u nisur nga kjo premisë, unë pres se Liga Demokratike e Kosovës dhe subjektet tjera do të jenë në përputhje me frymen e qytetarisë aktive dhe të dalin në protestë. Prandaj s'ka kërkush pse të përmend tash që do të jenë protestat e dhunshme apo jo, sepse tek e fundit dhuna nuk varet nga protestuesit, dhuna varet nga ata që kanë mekanizmat e dhunës. Mesatë e thon nga përvoja, zoti Mustafa, kryetari i LDK-s, shpesh e përmend faktin që është sulmuar, që e dim në fakt, edhe në kuvendin e Kosovës me vezë, me ujë, dhe pastaj edhe në shtëpinë e tij kanë shkuar aktivistët e vetëndosës edhe të shtëpia e tij në Prapashtic. Dhe nga këtu kanë frikën, pra si dalin tash me këta njerëz në proteste përbashkët, për cilën pra në të kaluarën ka pasur. Në atë parë ne nuk duhet të friksojmë qytetarët. Ashtu madje friksimi ndaj qytetarëve ka ardhur nga presidenti i Kosovës, i cili ditë më parë nxorri vetëm dy alternativa. Njëra thoshte marrëveshje dhe tjetra thoshte konflikte dhe lufta. Dhe kjo retorikë, ky zhargon, është një tendencë për t'i friksuar qytetarët që dalin protesta. Vetëm qytetaritë e organizuara dhe me vedi të lartë dinë të bëjnë protesta, dinë të reagojnë për ta mbrojtur interesin e vet. Gjem, jemi në situatë ku nuk mund të jemi aq komod që tash ta shohim me moje lapsi çdo finesë se si do duhet të duke një protestë. Ka nevojë për protesta dhe protestat nuk janë diçka e keqe. Përkundrazi, janë manifestimi një vedije të lartë shoqërore. Dhe këtë ne duhet ta manifestojmë. Prandaj, qytetarët e Kosovës as nuk duhet të friksohen nga protestat, as nuk duhen të jenë të kërcënuar nga qeveria, por duhen që të ngriten në kamp për ta ruajtur mbarvajtjen e shtetëndërtimit, për ta ruajtur shtetin e vet, nëse e duan kaq shumë, edhe për ta ruajtur gjithsesi edhe paqen, sepse ajo çfarë po ndodh edhe rrezikimi i paqes. Kërkush nuk garanton që një marrëveshje cila do që tjetë ajo mes Taqit dhe Vučićit, do të garantoj paqen. Mund ta bëj këtë lehtë të kundërtën. Prandaj ne do duhet që të ngrihemi në kamp kundër kësaj marrëveshje edhe në ruajtjen e paqes. Sepse kjo marrëveshje, e cila po mbahet fshet për qytetarët e Kosovës, nuk fsheh asgjë tjetër të mirë. Përkundrazi, fsheh diçka të keqe e të këqijat mund të sjellë probleme. Keni ujë për zorat. Në rregull, kalum këtë situatë. Pse nuk e ftuat Partinë Socialdemokrate në protestë? Jo, ne ftojmë të gjithë. Jo, në deklaratën pas mbledhjes së kryesisë thatë se do të konsultoheni me LDK, nuk e përmendet askund PSD-n dhe ju keni historik të përbashkët të protestave me njerëzit e këtij subjekti politik pra për të protestuar. Se di, nuk e di, ndoshta edhe nuk jam në një pozicion që tash të jap një koment për këtë, sepse unë mendoj që përveç LDK-s, që është në këtë rast faktori kryesor, duke referuar edhe numrave që kanë në Parlamentin e Kosovës, edhe rolit të saj, ka edhe faktorë tjerë. Ka edhe faktorë tjerë të cilët ne do duhet t'i ftonim, mesin e tyre edhe PSD-n dhe antarësinë e tyre, sado që mund të jenë modeste, por se të jetë mund të presim edhe nga subjekte tjera politike që të bashkangjitur. Mos harrojmë, në protestat kundër demarkacionit edhe zajednicës në kaluarën, kur opozita bashkuar ka qenë në atë kohë vetëvendosje, aleancë dhe nisma, mos harrojmë që i pasur edhe antarët e PDK-s, të cilët kanë edhe të LDK-s në atë kohë, të cilët kanë qenë pjesë të protestës. Pra ne nuk mund të ndajmë me vijë se cilët votues apo antar mund të vinë ose të mos vinë në protesta, ne thrasim gjitha
gjithë qytetarinë e Kosovës, qytetarinë aktive, ku do në cilën do subjekt politik që janë në këtë rast, nëse ka edhe në PSD. Tani, kujtojmë pra që suksesi më i madh i protestave opozitare ka qenë në vitin 2015-2016 kundër demarkacionit dhe asociacionit të komunave serbe, kur ishit bashkë me AK-n dhe Nicmën. A besoni se mund të përsëritet një interesim i tillë i madh i qytetarëve për të protestuar? Nëse shohim rëndësimin e temave, çfarë ka qenë atëherë demarkacioni dhe zajednica, dhe nëse shohim problemin e njëjtë atëhershëm shtuar edhe problemet që kanë ardhur tash edhe me tendenca për ndryshim kufish në dëm të Kosovës, atëherë nëse shohim rëndësinë e atëhershme dhe tashme dhe masën e atëhershme dhe tashme, unë mendoj që tash ka premisa me pas akoma më shumë protestues, sepse akoma më i madh është problemi. Nëse e krahasoj me problemin dhe nuk kam pse të mos besoj kështu, për shkak se as problemi i zajednicës atëhershme në Kozgjedhër, përkundazi vazhdon të mbetet si problem, problemi i cili ka të bëjë edhe me temat e sotme, por duke ditur që qytetaria e Kosovës për çdo ditë më shumë po vazhdon të ketë nivel më të lartë të përgjegjësisë dhe vetdijes, unë pres akoma më shumë protestues dhe pres akoma më shumë efekt të këtyre protestave dhe këtyre lëvizjeve. Prandaj s'kemi pse të mos besojmë që do të ketë akoma më shumë sa në 2015. Do të pyes për kryeministrin Haradinaj për fjalorin që ai po e përdor, që prej kohës skandalit me listat e veteranëve dhe së fundi pra mbrëm sërish ka pasur kritika pasi ka quajtur Hajnë, ka quajtur Qyçan Albin Kurtin, liderin e partisë suaj, dhe ka thënë që është i gatshëm të përgjigjet fizikisht me këtë që e quan Hajnë. A guxoni ju ta quani Hajnë? Jo, nuk dua. Tash as nuk dua të sfidohem unë nga aja guxej, por në radhë të parë nuk dua të bi në nivelin e tillë të deklaratave, të komunikimit me opinionin, siç për fat keq ka rënë zoti Haradinaj tani. Nuk do doj kur të shihej kështu. Jo rrallë herë ka ditur të na befasoj kuptime negativ me gjëra të tilla. Madje në raste të caktuara vetë kam qenë protagonist kur jam befasuar nga një qendrim, qoftë i nivelit jo të mirë, qoftë i pasakt, por nuk do doja ta shihja në nivel. Si të qoftë, ai është në moshën mbi 18 vjeç, vetë ka zgjedhur ta bëjë gjë të tillë, vetë zgjedhur fjalorin e tillë, por nuk do të thotë që ne duhet të përgjigjemi me fjalorin dhe me nivelin e njëjtë. Në fakt, pak a shumë ju përgjigj zoti Konjufca kur i tha që Albin Kurti do ta soste. Nëse do të kishte një duel në boks, po citoj. Ka qenë ironike pak, një ironistë të cilën kanë herë meriton zoti Haradinaj. Vetëm kaq pra. Sa që kanë herë s'po meriton një ironi gjatë të tillë. Përgjigja më e mirë nga një herë është kjo. Që nga një herë madje kam përdorur në ironinë në rast që madje ironinë e kanë një nga deputetët ironinë time, të cilën në fakt ka qenë ironi, e patën përzirë me ignorancë. Dhe nga një herë edhe në këtë fushë nuk ja qellojnë. Dua t'ju pyes në fund pikërisht për listën e veteranëve, për debatin, sepse tash paksa u harrua për shkak se erdhi tema kufive, por ka pasur diskutim të gjatë, ende i kemi parë akuzat e prokurorit Blakaj, fryrje të listave të veteranëve, sidomos në zonën operative të Drenicës dhe Dugaxhinit, dhe natyrisht ju keni qenë në Drenicë. Unë nuk duhet, jo, unë kam qenë kudo, kam qenë në Dugaxhin, aq sa kam qenë në Drenicë, kam qenë në Dugaxhin dhe në zona tjera, dhe nuk dua të ndaj me zona. Sepse po të shtyhemi kështu me zona, nuk është mirë as për UÇK-n, as për ne, pra nuk mund tash, nëse kemi një përjarë nga një zonë e caktuar, të dalim zot asaj zone dhe anasjellës. Megjithatë, nuk ekziston ajo çfarë kam dëgjuar kohëve të fundit, edhe nga ata që ndajnë këtë aspekt me zona. Por ajo çfarë duhet të them një herë, duhet ta ripërsëris një herë, që një komision shtetëror për verifikimin e listave ekzistuese të atëhershme, në vend që ta korrigjonte si ndo gabim që ka ndodhur deri atëherë me listat e veteranëve, ka bërë të kundërtën. Veç sa ka shtuar dhe ka rritur numrin e veteranëve deri në 3 fishim. E theksoj deri në 3 fishim, referua asaj çfarë sot po e shohim në listat e veteranëve. Dhe kjo përbën një atak edhe ndaj historisë së luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, duke paraqitur një të pavërtetë, sepse nuk është e vërtetë që kanë qenë kaq luftëtar. E dyta, është një shkelje masive e ligjit ekzistues për të drejtat e veteranëve. Ndonëse ky ligj ka shumë të meta, por atje nene dhe paragrafe dhe norma caktuar shkelin.
Madje referuar nëse ato në vepra penale, janë shkaktuar për mbi 20 apo 30.000 vepra penale. I bjerë një ndërmarrje për bashkat kriminale për ta shkaktuar një vepër të tillë kaq masovike. Dhe në një situatë të tillë, në vend që qeveria të reflektonte në mbrojtje të ligjit, në vend që protagonistët e luftës të reflektonin në mbrojtje të historisë së vërtetë të UÇK-s, për fat keq disa prej tyre kanë bërë të kundërtën. Nuk ndihmohet as UÇK-ja me të pavërteta, nuk ndihmohet as ligji me shkeljet të ligjeve edhe me të pavërteta të tjera. Prandaj, nëse një prokuror e tha një diçka, le ta relativizojmë për momentin. Kush u shqetësua? Kush u shqetësua me atë çfarë tha prokurori? Kryeministri Haradinaj. Dhe kjo është për të ardhur keq. Komandanti i zonës operative të Dhe kjo është për të ardhur keq. Nëse një prokuror manifeston ose shpreh ose proklamon që shkelur ligji, ai nuk do duhej të shqetësojë me deklaratën e tij. Do duhej të merret me materien çfarë të njëri. Ai prokuror mund të ishte më i mirë, mund të ishte më i keq. Po para se të merremi me biografinë e tij, se çfarë është ai, çfarë karakteri ka ai njeri, do duhet merrem me materien me atë çfarë thot prokurori. Dhe më rëndësishme në këtë rast ka qenë ai çfarë ka thënë prokurori, sesa kush është prokurori. Të cilës ju i besoni materias apo jo, sepse besoni se nuk kanë qenë 60.000 veteranë, po thjesht. Absolutisht i besoj që nuk kanë qenë 60.000 veteranë. Do të doja të ishim 60.000, do të doja të ishim edhe 100.000, por nuk kanë qenë asnjëherë. Sa kanë qenë? Du të thëmë njëherë sepse është manipuluar. Janë shumë numra. Janë shumë numra. Ma e paraafërta është ajo çfarë ka thënë komandanti i shtabit përgjithshëm i Shtetit Shqiptar të Kosovës, ndonëse në rrethona këtë vështira tani, por e ka ndjerë si përgjithësi dhe ka thënë Selimi. Por përveç kaq, unë jam një ndër protagonistët e ndërtimit të asaj ushtrie. Madje gjatë luftës, edhe gjatë strukturimit të saj kam qenë në vazhdimsi në pjesë edhe zyrtarisht e ndërtimit të asaj strukture. Pra, që nga dita ne deri në ditën e fundit kam qenë në vazhdimsi pjesë e saj. Jo nga 15 por nga vendi i ngjarjes. Edhe e di shumë mirë që të mos jap shifra tash të paraafërta, unë po them edhe një herë, e di saktësisht me parafërsi se sa ka pas që nga themelimi i brigadës parë e deri te themelimi i fundit. Po të vazhdonte lufta, ky numër do të ndryshonte. Varësisht nga ofenziva, por do të ndryshonte. Sido që të jetë, e di shumë mirë sepse jam marrë me secilën zonë. Kam qenë shef i drejtorisë operative në kohë të gjatë në shtabin e përgjithshëm të UÇK-s dhe kam marrë pjesë drejt për drejt në themelimin e komandave të zonave, edhe të atyre zonave që sot thirrën, që kemi pasur shumë, edhe të brigadave të atyre zonave. Kështu që e di shumë mirë. Prandaj, 13.000 kur referohen për 13.000, mos harrojmë, referojmë evidencave të para të pas luftës, më njëherë të pas luftës. Dhe ky 13.000 ka mundur të ndryshojë më ndër korrigjim. Por kam thënë edhe një herë, me të gjithë mobilizuarit në luftën e ushtrisë ndar Kosovës, si ushtar, pjesë të saj. Me të gjithë ata njerëz që kanë qenë pjesë e kësaj ushtrie, qoftë në Kosovë, qoftë edhe në mbështetje në veri të Shqipërisë, asnjëherë nuk e arrin shifrën 20.000. Asnjëherë, në asnjë rrethon, në asnjë mundësi, me të ndonjë fryrje, edhe me ndonjë tolerim, prap nuk e arrin shifrën 20.000. Pra nuk e ka arritur shifrën 20.000 ushtar, luftëtar të UÇK-s. Dhe rrjedhimisht nuk do të ishin më shumë se sa aq veteran. Pastaj nuk janë vetëm gabimet e vetme këto shtimi i numrit, sepse ka manipulime shumë edhe me statusin e invalidit të luftës. Kjo do të vijë në ditë një fazë tjetër, ku do të hetojmë dhe do të shohim që shumë prej atyre që ndoshta kanë qenë luftëtarë të vërtet, edhe ata mund të kanë bërë ndonjë gabim, duke përfituar nga statusi i invalidit duke mos qenë gjë të tillë, sepse edhe kjo shifër është fryrë. Një ditë do të vijmë edhe te kjo. Dhe do ta shohim. Ka pasur manipulime të raporteve mjekësore. Unë po mendoj edhe gjatë të them. Ndoshta jo për shpesh herë. Nëse është trefishuar numri i veteranëve të vërtet, ndoshta edhe më shumë është fishuar edhe numri i të plagosurve të vërtet. Dhe këta do ta shihni në ditën e vijim, ku do t'i futemi, ku do të ketë dikush kurajën dhe mundësinë. Unë kam kurajën, po jo momentalisht mundësinë, që të shohim edhe një herë që sa është rritur numri i veteranëve në përgjithësi, por sa është rritur edhe numri i atyre që marrin paga si invalid lufte brenda kësaj rritje. Kështu që edhe ky do të jetë një problem tjetër. Çfarë kanë bërë këta njerëz? Këta njerëz kanë abuzuar me besimin që kanë pasur qytetarët dhe veteranët
se një ditë ata do ta verifikojnë këtë listë. Dhe përgjegjësit kryesor janë në komisionin qeveritar për verifikimin e listave të veteranëve. Akim Çeku. Por ai ka pasur këtë përgjegjësi, ai është kryetari i këtij komisioni dhe ai do duhet të jepte përgjegjësi. E së paku ai do duhet të jepte përgjegjësi sepse e din. E din shumë mirë, ka qenë shefi i shtabit të UÇK-s, dhe e din shumë mirë këtë punë që nuk kanë qenë as 30.000, nuk kanë qenë as 20.000, as 40.000, shumë mirë e din. Prandaj ai do duhet së paku ta thoshte të vërtetën, edhe nëse do të ishte i detyruar të bënte të kontrën, mandej unë mendoj që nuk do duhet të ishte i detyruar ta bënte shkeljen e ligjit përderisa është thirrur në mbrojtje të ligjit. E di që nuk dëshon të ndarë, por mesataj zgjatë pyes për zonën e Dugazhinit, sepse kryeministri Haradinaj e ka thënë me shumë forcë që i madh dhe i vogël kanë luftuar në Dugazhin, mbase le të themi një ofendim për zona tjera, vetëm sa ta përfundoj. I madh dhe i vogël kanë luftuar në Dugazhin, ndërkohë në vetë një intervistë që kishte dhënë në Korrek, pra me njëherë pas luftës të 99-s, numri maksimal i luftëtarëve që i përmendën në Dugazhin ishin 6.000, tash janë 15.000. Gjem, kam pas shumë aktivitet në zonën e Dugazhinit. Ashtu si në zonën e Drenisë. Zoti Haradinaj nuk do duhet të flisë sot në postin ose në pozicionin e kryeministit vetëm për Dugazhinin. Po, sikur të ishte i thirrur si komandant i zonës Dugazhinit, ai edhe mund të fliste vetëm për zonën e Dugazhinit. Por edhe kur do të flisë do duhet të flisë të vërtetën. Unë e di edhe kur ka pas shumë Dugazhin, edhe kur ka pas pak. Edhe kur ka qenë i fillimit, edhe kush ka qendruar deri në fund. Edhe kur e kanë lënë vetëm? Edhe kur kanë lënë vetëm. Edhe kur ka pas nevojë të ndihmohet zonës Dugazhinit. Dhe është mirë që ka pasur ndihma të reciproke. Prandaj e di shumë mirë edhe kur kanë qenë mira, edhe kur kanë qenë vetëm 50. Pra, mos të futemi këto tema sepse nuk dalin mirë, edhe vetë zoti Haradinaj nuk del mirë. Nëse thotë që i madh i vogël ka luftuar në Dugazhin. Do të ishte mirë që të lufton të i madh i vogël edhe në Dugazhin edhe në gjithë Kosovën. Ne e dim në çfarë rrethonash kemi kaluar, ne e dim çfarë problemesh ka pasur në Dugazhinit. Është një zonë e cila ka qenë e përfshirë në luftë gjatë gjithë kohës pothuajse, por këtë dallim, këtë ndarje nuk do duhet ne ta bënim as me tifozëri, as me inate, as me rajonalizma. Ai është kryeministri i Kosovës dhe duhet të fliste për ushtrimin shqiptar të Kosovës nga pozicioni spaku tash si kryeministri i Kosovës dhe jo të shtyhej me zona se cila zonë ka pasur më shumë, cila zonë ka pasur më pak. Madje pikërisht ai duke qenë ish komandant i kësaj zone, do duhej të kishte përgjegjësi dhe të merrte përgjegjësi dhe më të lartë nëse cili do gabim ka ndodhur atje, sepse ai ndoshta nuk e din kush ka qenë në pashtrek, shal, llap e tjerë. Po spaku e din kush ka qenë e sidomos e din kush nuk ka qenë në zonën e patjetër Dugazhinit. Prandaj do duhet ta bënte të kontrën zoti Haradinaj tash. Përfundimisht a besoni pra që do të ketë një prokuror të ri që do ta çojë deri në fund këtë lëndë, do ta ketë guximin, sidomos pas kësaj ofenzive, pas kësaj gjuhe të kryeministrit, të qeverisë, të plot institucioneve kundër prokurorit? Ne do duhet ta kishim një çështje tjetër të kryeministrit, e në mungesën e një çështje tjetër do duhet ta kishim një kryeministër tjetër, që do ta trajtonte Kosovën ndryshe prej asaj çfarë po trajton zoti Haradinaj tash. Po ashtu do të kishim institucione tjera. Nëse nuk kemi institucione që trajtojnë ndryshe UÇK-n, do të kishim institucione tjera dhe një ditë do të ketë institucione tjera që do të trajtojnë edhe vetë UÇK-n, edhe vetë ligjin që merret me këtë temë, ndryshe për çfarë po e trajton sot zoti Haradinaj dhe qeveria e tij. E pikërisht ai po bën ato çfarë nuk do duhet ta bënte, që i bie ne pikërisht kemi kryeministra atë që ne do duhet ta kishim. Falenderoj si zakonisht për intervistën në Interaktiv zot Selimi. Faleminderit. Faleminderit. Do të themi pas pak për të folur me Dlaverin nga Baku në Azerbajxhan, ku kombëtarja e Kosovës në futboll do të zhvillojë nesër ndeshjen me Azerbajxhanin. Qëndrojmë ne.